Haide, haide și făcut cam plu pe vitri. O și aș pie răp. Spărtită te, Uliu. Uliu se tcapi în camera. Uliu. Po ce do bëjmë ne këtu? Tu s'sh kërkushër. Ç'a do bëjmë ne këtu? Kena ardhur për fejesën e djalit. Ç'a do bëjmë? Kena ardhur për të fruit bra. Kërko ku është kasaforta. Sem ka, kam informacione. Ky është njëri shumë i kamur ky. Ore mos. Kush ta the ti si është i kamur ky? Ma tha Gjonir. Kush Gjonir? Gjon Shurdhi, ja kishte thon Gjoni Shër. Gjoni Shër ja kishte thon Gjoni Gagaç. Gjoni Gagaç ja kishte thon Gjoni Sakat. Po Gjoni Sakat, a di kush e tha? Kush? Un. O, Gjon, po ti pse s'ma thu mu direkt, po ja kam thon, ja ke thon 16 gjonave, ka shku si telefoni prish këpun. O, rëp desha me ta bo surprizë për Krishtlindje. Kërko ku është kasa forta se më shpen. Shpej se gje unë tish. Ka shumë lek të mren, kam informacionit sigur ta unë. Rëp të shpis më duke të kena raga bima, Gjon, i të s'ka gjo. U! Gje ta bar! Që thuar? 3-4 kile. Kur? Shif. E shesim rëp të shpis ja kalojmë gëzuar i këtë vit. O, Gjon, atë ka lënë syta si? A nuk e shet që e shpresh? Shasher. Purir, purri. Po purri. Purri e drejse sa u da preshi ta njetër futëm. Po pash këtë pjesën këtu, mos e shikjo. Kërko për lekët, mos më shpe. Ku i bajnë ta drejsh, mërë? E shë në ka gjetë, mos. Nuk jo këtu. E gjeta, rëpë të shpis e gjeta. Harta e shpis, ku është tesari, rëpë të... Kjo është certifikat banese. O, lullë basha, rëpë. A shitet kë? O, kjo a shit me ko. Jo, jo, a sh... Me shit, na, me fitur në i lek, a shit. Jo, s'pagu kush për te, vetëm gazbardhi mundet me ble. Kërko, kërko ku janë leket, për të them, kërko! Shifre poshtë divanit të... O, rëpë të shpis, që tu shjeka mi u thynë bishtin, o, dha. Rese s'di gjoti. A shpit deputeti kjo. O, shaj deputeti. A i keni gjutë sa parlamentit, janë vjetë 100 milion euro, keni vjetë 200 milion euro, 300 milion euro, ku i kanë shutë tanta euro që janë vjetë? Në shpi i kanë, se në bankë nuk kanë gudzim bifu. Për shpenzimer ti, për shpenzimer ti. A, ti, të, o, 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 të, Qa bani? Ku shjeni më jo? Ku shjemi na? Neve jemi baba gjyshi. Po ti tjetëri? Unë jam punëtori internetit. Baba gjyshi edhe unë. Orë, baba gjyshi jam unë rëti. Baba gjyshi jam unë, a fale. Baba gjyshi jam... Ta fali se kënë lurë, pse që e këti baba gjyshi? Po pse e ti baba gjyshi? Po unë jam më i madhë takon me qenë baba gjyshi. Po pra, baba gjyshi, a ki pa që e shëtë më i ri, baba gjyshi? Ku shë tha? Baba gjyshi e ka mjekën e diri këtu, se ka baba gjyshi ri. Po pse e thonë baba gjyshi? Ti baba unë gjyshi. O, quna, 22 vjetë që përra, s'ka ardhër baba gjyshi më për vitri, ta një basa ardhë 2, po në thoni ku që ka sjellë tu. Jo, ne s'kena ardhë tu, po ne kena ardhë për, ne kena ardhë për t'ju bërë një vizitë të surprizë. Që surprizë me një? Surprizë të vizitë. Që surprizë? Po, s'ka nevoj me në rafë se ne tregojmë. Ullë e shkobin e pizbol. Jo, më tregojmë, jo, në torturo, në torturo, nuk... Jo, jo, trego, trego, trego. Trego jënë, mos ta tërturo. Urdhra! Se nuk e mbajmë plumë në këtë bosh. Fal! Ne kena ardhë me thënë drejtë, sepse na thënë kemi informacionit sigur ta, që këtu do gjenim shumë lek. Qare? Lek. Ku e lek, më ja? Ku ka lek tërë? A të thashtë s'ka lek. Sërë s'ke lek tjërë, ati atë si... Ore, keni parë sa ka vajtë nafta, po ja? E keni parë lushin e Tiranë për ditë, unë vajtë i ardhje, lindita sa ka kalur dietat, po i bje manës, s'ke i pagu lek, ku ke i parë e lek, në hyrë ti, për për logari. Si ti në situatën, që doni këtu më shpitime, lek tu s'ka, gjeli detit, buka e patë, presh, pra presh, presh dhe kungull, që leksh, do bler buka, po do bler djadhe, vetëm thribe ka frigoriferi, mi që s'ka vi pas këti kontrolur e frigoriferi. Ka vajt gjeli detit si me ta gatu në usreti. Ashtu është. Po do nëj frut për vitri. Ja pra vetëm e preshem. Rëpë edhe ne shqyqyra të preshem e majhe dhe bëjt gjithë tjetër. Ketë... Se e majhe për gjitha për portalisën e për lushin e majhe për tapë. Për këte e kemi preshem për shpinë e orë mikë. Këtë drejtë. Rëpë të shpisë ma kuti zemër. Rëpë të ullu ullu hajdi herë. Rëpë të amorin veshë. Rëpë keka djali mirë. Rëpë të paske halë, mërë, ullu. O, si o putë. O, ti paske halë, mërë. Jepin e i gjo, jepin e i gjo. Qa t'ja për? Jepin e i gjo, se gjuna i shkretit festoj edhe kyrti. Ma e pak o bostat kërkojnë e përgjepa, qa t'ja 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 Hishini më mirë vetë, që do meni vetëm qafë. Jepi varsë. Do meni vetëm qafë. Jepi për varsën më drejtë. Kam varsë, më. Shiko kërë. Nuk hiqet e nuk hapet. E kam vukur, kam kërë një vogël, nuk hiqet ma. Ullu se nuk e du. Jepi gjupin. Nuk du. Jepi ti gjupin tatë. Jepi ti gjupin tatë. Nuk jepi gjupin tatë. Nuk kam halit ti, mërmik. Nuk kam, nuk është problemit e muar.
Se un keq mirë e kam bler preshin dhe orizin. Kam dhe i kore buk. Po të ata tjertë që ti kontrolosh do la bukës dhe ja la të gjesh në minë ngordhë me kokë këthyra të mrena. Nuk është problemit e mua, është problemit e njëzë dhe tjerë. Pra ndaj që të me bëne gjithë bukër dhe të mirë ju, shikoni vidhën gjikun tjendri dhe ndani për mirësi si punë Robin Hoodit, se këtu ju ra keqa të quna. Oj, një gjë, ne do vjedhim diku tjetër, por rëpë të shpis do vim prapë të ti, se ke marrë di ditë për shtetë ti rëpë do kesh lekë, se s'ka mundësi, ja kupton. Shushi, gjën... Shushi e kemi njësur... Shina, ikim. Shushi e kemi njësur, do prisi shumë, do mështë bedë, ajo mjekë rajote do bedë dhe imi e bardhë ti. Zot një ndëruar që i ke pako këtë leku në gjep. Si kishte emri kjo që ja merë të të pasërve e të të varfërve? Maksut Robin Hood, ja rrund varë, pasërve të ja dhe ne qikë varfërve. Maksut Robin Hood, bukur fort. Falimjaj se ti vazhdo gjumin e amëllë si të spas ke qa me marë. Na e mjullim dhe e vetë kur dalim. Se lodhë një kotë, jo për një gjep. Arxoni dhe kohën, kotë të në mu. Edhe flejsi në shpitan, e? E, ma se kemë rajë, ta mjullim na derën. Shkoj qetë. Natën. Natën e mirë. Urdhoni, tërhiqunin e dhomat tuaja, si në shpitate, si në shpitate. E falemderit. Natën e mirë. Edhe të fala shumë lindicë asaj që na përmendë çfarë. Dhe mua harroni. Jeni të dy babagjysha. Po. Jo, babagjysh jam unë. Gzuar vitin e ri. Gzuar. O gjën që ta sqarojmë. Që ta sqarojmë edhe një herë. Babagjyshi jam unë. Dalë hat pajsoj babagjyshi ti babagjyshin. Se dolëm shpusat, s'kena prek gjë me dorë. Se më preku në zemër këy me këtë që tharë gjën. Ndezi brenda meje një flak bamirësie. Ndezi brenda meje një dëshirë për të ndihmuar njerëzit e varfër. Ndezi brenda meje një pishtar. Një pishtar brenda meje. Ku e ke pishtarin? Tu një pishtar i vogël tu. Unë propozoj. Çka kena vjedh dje ke shtëpia ti ministrit? Po, aty Silçoj Rama. Çka kena vjedh dje? Unë e ti mendoj që të bëjmë një gest madhështor bamirësie. Je i mirë. Shkojmë unë te ti me tona ato lek, ti marrim ato lek e ti luajm tana në Casino Sante. Edhe i shpërndajnë ta në popullit. Rëp të shpis, ki e zemër të madhe. Rëp të shpis, ki i kimi i kimi. Hajde. A e mori pistoletet. A ta marim lullin për rëp.